Kjo situatë ka nevojë për qetësi. Kjo situatë ka nevojë për solidaritet. Kjo situatë ka nevojë për mirëkuptim. Kjo situatë ka nevojë për dashuri për profesionin dhe për vendin. Po të isha unë në vendin e Zojës Margu, do thirrën në mbledhje të gjithë prokurorët e Republikës së Shqipërisë dhe do t'i motivoja prokurorët që të vazhdojnë dhe të punojnë me ndeshmëri. Pavarësisht se situatë të rëndë që është situatë vetingull, situatë ndërhyrësh politike e tjerë. Po. Dhe t'i jepte garancinë se sa kohë ajo do jetë prokurore e përgjithshme, ajo do mundohet t'i mbrojë prokurorët nga çdo lloj ndikimi politik, nga çdo lloj sulmi që mund t'i vijë për arsye nga më të ndryshmet ose nga grupet kriminale. Pra duhet të bëj zonja Marku të gjitha përpjekjet që të kthejë solidaritetin që është shumë i domosdoshëm ndërmjet prokurorëve të Republikës së Shqipërisë. E dyta, prokurorët duhet të kuptojnë që ashtu siç u prononcu edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ka ngjarje me të cilën ti heton, punon pa risk, po ka edhe ngjarje me të cilën çështje me të cilën ti do të përballesh, që janë çështje të vështira, që kanë të bëjnë me zyrtar të lartë, që çon para drejtësisë ose me grupe të strukturuara kriminale të tjera. Dhe rruga është ajo që ka deklaruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet deklaratës publike që bëri ambasada. Pra, të punojnë bashkë prokurorët dhe punojësit e policisë shtetit si një trup e vetme, dhe prokurorët e ndershëm dhe të guximshëm kanë kohën për të treguar veten e tyre.